Încă când ai simt ce tu prezent doi, de tu iau și te simt și ta. Njerës të mi, edhe me partë me me dojtë në format, me filmat që në fundit të një eskatrore, që që kjo është një një moment shumë i rëndësishëm për të që që për një mërë për këtë mundësi, edhe të shqiptuari me letra. Ta e për shqiptuari. Që që nesër ju do të shkëqeni, po si që shqiponi keni shumë fansa, mi, staff, është anë të. Thank you.